Përshëndetje dhe mirë se vini në një tjetër episod të podcastit ton. Sot do të zbulojmë thelbin e reagimeve të kafshëve para termeteve dhe se si ky fenomen mund të na udhëzojë në përgatitjen për situata të emergjencave. Para se të shtrihemi në analizën e thellë të këtij temë të rëndësishme, le të hedhim një vështrim të shkurtër në historinë e studimeve mbi sjelljen e kafshëve para termeteve. Për shumë shekuj, njerëzit kanë bashkuar sjelljet e kafshëve para termeteve, duke vërejtur shenja të pashpjegueshme dhe sjellje të papritura. Megjithatë, vetëm në ditët e sotme, shkencëtarët kanë filluar të kuptojnë thelbin e këtyre reagimeve dhe potencialin e tyre parashikues. Nëse shikojmë në histori, do të dalim në kontakt me një prej shembujve më të njohur, ai një qenari në Itali, i cili paralajmëroi termetin që e goditi vendin, duke shpëtuar shumë jetë njerëzish. Ky rast real na tregon se kafshët mund të kenë një ndjeshmëri të jashtëzakonshme ndaj lëkundjeve së tokës. Për të na ndihmuar të kuptojmë më mirë këtë fenomen, kemi marrë një intervistë ekskluzive me një zoolog të njohur, i cili ka përfshirë studime të thella mbi sjelljen e kafshëve para termeteve. Në këtë intervistë, ai na sjell perspektivën dhe eksperiencën e tij me këtë temë, duke na bërë të kuptojmë se si kafshët mund të jenë parashikues të ngjarjeve termetore. Pas kësaj, do të analizojmë rëndësinë e këtij temati për mjedisin ton dhe për sigurinë ton si një shoqëri. Përse është kaq e rëndësishme të kuptojmë reagimet e kafshëve para termeteve? Përgjigjja është e thjeshtë, kjo informacion mund të jetë jetik për përgatitjen ton për situata termetore. Mëtej, do të kemi një segment interaktiv ku do të dëgjojmë pyetjet dhe do të japim përgjigje në lidhje me rëndësinë e këtij studimi për shoqërinë ton. Më pas, për të shtuar kompleksitet në diskutimin ton, do të paraqesim edhe pikpamjet alternative rreth kësaj teme, duke lënë dëgjuesit tan të formojnë një vështrim më të gjerë. Në mbyllje, le të reflektojmë mbi rëndësinë e studimit të reagimeve të kafshëve ndaj termeteve dhe se si ky informacion mund të ndikojë në përgatitjen ton për situata të emergjencave. Kjo analizë mund të jetë vendimtare për zhvillimin e metodave më të mira të parashikimit dhe përgatitjes për aktivitetet termetore. Faleminderit që na ndiqni dhe mos harroni të qëndroni të lidhur për të mësuar më shumë në lidhje me këtë temë të rëndësishme për mjedisin ton dhe sigurinë ton në planet.